Mira Murati, drejtuese për teknologjinë në organizatën OpenAI, njoftoi se ka vendosur të largohet nga firma inteligjencës artificiale. Lëvizja e saj vjen në një kohë kur gjatë këtij viti, kompaninë kanë brektisur shumë drejtues të lartë. Në njoftimin e përcjell në rrjetin X, Murati dha një shpjegim të përgjithshëm për vendimin e marrë. Po largohem sepse dua të krijoj hapësirën dhe kohën e duhur për të bërë eksplorimet e mia, është shprehur ajo. Shefi ekzekutiv i OpenAI, Sam Altman, e falenderoi për kontributet e saj. Do të shprehem më gjerësisht së shpejti për planet e tranzicionit, por për tani dua ta shfrytëzoj momentin vetëm për të ndjerë falënderim, ka shkruar ai. Largimi i Muratit vjen pas një fushate që çoi në sigurimin e 6.5 miliard dollarëve në investime për kompaninë që llogaritet të ketë një vlerë prej 150 miliard dollarësh në varësi të ndryshimit të strukturës së saj në një korporat. OpenAI ka në plan të tjetërsoj strukturën në një korporat fitimprurse dhe t'i ofroj Altmanit një pjesë të pronësisë së vet sipas një njoftimi të agjencisë së lajmeve Reuters. Fushata për financimin nuk është mbyllur ende, ndërsa kompania është në procesin përfundimtar. Nuk është ende e qartë sipas VOA-s nëse largimi i Muratit do të ndikojë në fushatën e mbledhjes së fondeve. Për 6 vjet e gjysëm, Mira Murati ka qenë pjesë e organizatës që ka krijuar inteligjencën artificiale të njohur si ChatGPT dhe shërbeu për një kohë të shkurtër si shefe e kompanisë, kur bordi drejtues e largoi bashkëthemeluesin e saj, Sam Altman.